Kam vazhdu, i kam bërë ngushtimin, javën që kaloi te kjo i kam pas heq një kornizë, por si shihet dhe sot mund t'ja heq një kornizë që ka më pak mjalë, ta dhuroj tek një koloni tjetër që është më e fortë dhe kësaj t'i lë më pak, se gjithmonë ju lë korniza aq sa i duhet bletës, nuk i lëm më shumë se ç'duhet, që të rrihet sa më ngjeshur dhe sa më ngrohtë. Plus tek disa që janë me nga 6 rrugë me 5 rrugë, si kam dhe disa nukleosa që unë i kam mbajt, pa kam tregu shpeshherë kur jemi live në TikTok, për ju që po më ndiqni në Instagram ose në YouTube, mund më ndiqni edhe në TikTok Bletari VD, sepse hyj dhe va tregoj live, edhe mund bëni edhe pyetje edhe mund t'i përgjigjem. Kam shumë nukleuse, shumë nuk janë, po janë diku tek nukleuse që janë me ka 4 korniza, që unë i kam pas mbajtur mbretëreshat në moment që do kem një problem, një humbje tek një tjetër, që ta marr dhe t'ia dhuroj kolonive tjera. Edhe ato, disa nga ato do t'i dimëroj me 4 korniza, se nuk e kanë problem. Dimërohen edhe me kaq. Paktën këtu jam unë Durrës, dimri është i ngrohtë, nuk kanë se ka probleme. Mashallah, kjo është korniza e tretë, edhe është me pjellje. Nga të dy anët shoh shumë pjellje ditore, te kjo është plot me pjellje ditore deri në fund. Nuk e di nëse arrin të shikon i tek kamera. Kemi 3 korniza me pjellje. Edhe siç ju thash, nëse nuk kanë ushqim, duhet i ushqeni tani patjetër blet, që edhe të marrin fuqi dhe të bëjnë pjellje, edhe duhet i trajnoni edhe për nozem. Mashallah, edhe kjo është me pjellje. Kjo ka 4 korniza me pjellje, këtu në mes është komplet me pjellje ditore. E njëjta është edhe këtu.